Për të biseduar mbi këtë ngjarje, do të kem në lidhje të drejtë për drejtë zotin Kastriot Frashëri, avokat, por gjithashtu edhe zotin Leon Molla, i cili në fakt për të njëjtën arsye në vitin 2017, gjykata e Lezhës e ka dënuar me 2 vite burg. Zoti Frashëri, zoti Molla, përshëndetje. Përshëndetje. I rikthehemi pra kësaj ngjarje e cila duhet thënë ka ngjallur reagime në rrjetet sociale. Një 45 vjeçar është ngjitur mbi kullën e Rojës, aty ku në fakt ndodhej edhe flamuri shqiptar, për të hequr flamurin turk. Zoti Frashëri, ju jeni avokat. A duhet të arrestohej 48 vjeçari ashtu siç pam të ndodhte? Po, për hir të së vërtetës ne jemi mësuar sot në një Shqipëri anarkike. Sepse nuk është se kjo ka ndodhur është për të parë. Ne kemi gati 20 vjet, ndoshta edhe më tepër, që përsëritet e njëjta komedi, e njëjta situatë, e njëjta dramë. Sigurisht ka një rregull për dorimin e simboleve dhe të flamurit kombëtar, i cili është i detyrueshëm për të zbatuar nga të gjithë institucionet, edhe nga individët. Por ne shohim që kjo deri më sot nuk është zbatuar. Pse e them këtë? Sepse në jo pak raste, aq më tepër domethënë kur në rastin konkret jemi përpara një rasti të cilën është përdorur në një mjedis publik, në të cilën janë plashe, aq më tepër në kullën e vrojtimit, në cilën unë nuk di domethënë se cili është statusi i kësaj. Do të thënë, kush e ka vendosur të, e ka vendosur atë hotelit, kush e administron këto, normalisht do t'i administroj bashkia për kace, në sa di ka ndodhur në gjirin e Lalzit, apo jo? Po, qartë. Kështu që... Në gjirin e Lalzit. Po, në rastin konkret, me të drejt njerëzit pyese, këto nuk ka vënd për nacionalizm, e unë edhe pse jam avokat, ju e dini, do në që jam një nga njerëzit ose themelusit e shoqërisë civile në Shqipëri dhe për shumë vite, gati 20 vjet, kam drejtuar një institut të pavarur, quhet Instituti i Çështjeve Kombëtare, në të cilin i cili është edhe një nga ato institucionet e para, domethënë, të shoqërisë civile në Shqipëri. Po, zoti Frashëri. Në këtë kontekst, ne kemi qenë shumë të kujdesshëm, domethënë, në trajtimin e çështjeve të tilla. Pasi, domthonë, për siç dhe e thatë dhe vetë, to nxisin një sensibilitet të madh. Por, fakti që, siç dhe t'i kthehemi asaj, që çfarë do ky flamur, domthonë, janë 3 flamuj aty. Domthonë, atë ai është një vend në të cilën nuk ka nevojë të viret përveç se flamurit kombëtar, domthonë, që është i detyrueshëm, ndoshta mund të ishin ato simbolet e plazhit të lundrim, po jo, domthonë, një flamuri kombëtar. Pra, sipas jush, flamuri turk nuk duhet të ishte vendosur në kullën e Rojës, apo? Absolutisht, akoma më kritike është situata. Kur juve më thani... Zoti Frashëri, në fakt, pyetja ime që në fillim të kësaj bisede ishte, a ka vepër penale, a është kryer vepër penale nga ana e 48 vjeçarit, i cili është arrestuar tashmë? Për të isha duke thënë. Fakti do të thënë që ka një procedim nga agjensitë zbatuese të vendit në cilën është policia e shtetit, më duket të jetë qesharak. Të dy veprat penale për të cilat i atribohen, do të janë pa sens fare. Në fund të fundit, do të thënë çdo njeri përjeton ato anën e vet emocionale. Dhe në një shtet të së drejtës, aty ku sundon ligji, flasë theksoj ku sundon ligji, ka një rregull, do thënë, për që e bën demokracinë funksionale, që liria ime përfundon atje ku fillon e tjetrit. Do të thotë, ky njeri, ky individ, i cili është arrestuar, ky e ka ndjerë këtë, çfarë do ky flamur, dhe ka bërë atë veprim. Në fund të fundit, kjo nuk ka ndodhur përpara në një ceremonie zyrtare, në të cilën mund të qartë, po e ka të drejtën ta bëj diçka të tillë, a mund ta bëj një qytetar diçka të tillë, heqjen e flamurit në mënyrë demonstrative për ta hedhur atë më pas në det? Shiko, po flasim për të njëjta të drejta. Sikundër ai që e ka ngritur atje, e ka ngritur në mënyrë të paligjshme dhe duhet të procedohet nga policia,
Ndërsa atje nuk ka qenë vetëm flamuri turk, ka qenë flamuri shqiptar, gjithashtu edhe flamuri i Kosovës. Pra kanë pasur, kanë qenë tre flamuj. Qartë, domethënë, vetëm në një hapësirë publike, në shtëpi mund të mbash 100 flamuj, këtë duash. Por në një hapësirë publike ka një rregull dhe protokollet e shtetit e kanë të përcaktuar këtë. Dhe unë po them, unë në vetvete, nëse juve të shironi dhe keni kohë, mund të them dhe raste të tjera siç ka ndodhur. Jo, pikrisht tek rastet e tjera do të ndalemi, do t'ju kërkoja pak hapësirë edhe për zotin Leon Molla, i cili në fakt është dënuar për një ngjarje të tillë, një ngjarje e cila ka ndodhur në 2017 në hidrocentralen e Qafë Mollës në Mirdit. Zoti Molla, çfarë mund na thoni mbi këtë ngjarje ndodhur në 2017? Po, në 2017, në hecin e Qafë Mollës Mirdit, në orët e vona të mbrëmjes, vendos flamuri turk i betonizuar me përmasa të mëdha. Kjo ka ndodhur në mbrëmjen e datës 27 dhjetor të 2017. Po. Me 28 jam njoftuar nga bashkëmirditorët e mi për këtë rast. Pastaj ka bërë thirrje publike për grumbullimin e popullit edhe për largimin e flamurit. Pra keni qenë ju organizatori i kësaj proteste e cila më pas bëri të mundur edhe heqjen e flamurit turk apo jo? Po, të kam bërë thirrje publike, faleminderit të gjithë mirëditorëve që u grumbulluan të gjithë mbi 400 persona, edhe shkuan edhe hoqet me forcë. Pse? Pse duhet të hiqej flamurit turk? Absolutisht, sepse aty nuk ishte ambasadë. Nuk është institucion shtetëror. Mirdit tani se për 500 vjet ka qenë një principat. Marrëveshjet e Mirditës me Turqinë kanë qenë që në vitin 1561 që janë bërë negociata që Mirdita në territorin e Mirditës mos të shkelë të kam turku. Dhe e din gjithë shqiptarët, jo vetëm shqiptarët, por gjithë Evropa e din që e vetmja krahin shqiptare është Mirdita që nuk është të shkelur nga jo vetëm nga turku, por nga asnjë sundues. Dhe me pak fjalë, vendosja flamurit turk në hecin e Qafë Mollës Mirdit ishte një provokim i pastër. Ju mendoni zotë Molla se flamuri fyente qytetarët mirditor? Absolutisht. I fyente dhe i fyente rënd. Sepse ne mirditorët asnjëherë nuk kemi patur marrëdhënie as politike, as diplomatike, as ekonomike me shtetin e Turqisë. Mbi të gjitha, në atë vend, në atë tokë, në Qafë Mollë, që është marrë, më ndryshë të quajmë nga qeveria shqiptare në bashkëpunim me firmat turke, është uzurpuar, sepse pronarët e asaj toke nuk janë shpërblyer. Sot e asaj dite, as edhe një cent nuk kanë marrë për atë prodh të tyre, që kanë të trashëguar me dokumente që të posë mbretit Zog, që kam shikuar vetë si dokumente, janë me vullat e mbretërisë shqiptare të vitit 1928 dhe disa dokumente tjera të vitit 1932. Dhe asnjë lek pronarët e tokës që janë gjëmarkaj nuk janë shpërblyer. Po. Plus, provokimi tjetër vendosur dhe flamurit turk, që ishte Qar. Provokimi pastër, ishte vendosur dhe pa lejen e bashkisë. Kjo ka nxitur edhe indignatën me sa duket të qytetarëve mirditorë. Në rastin tjetër, duhet të shtoj se, për një akt të tillë, jam shpallur në grada nga Turqia. Le të mbetemi pak këtu. Ju për çfarë? Po. Jeni shpallur në grada nga shteti turk. Po, po ashtu dhe i dënuar nga gjykata shqiptare, nga gjykata Lezhës. Për mua është një turp dhe për rastin fjalë që po flitet për djalin nga Kuksi, që ka hequr flamurin turk, aty i them një bravo të madhe, sepse aty s'ka qenë institucion, sepse ne kemi komunitetin shqiptar më të fuqishëm në të gjithë botën, është komuniteti shqiptar në Turqi, që shteti turk nuk ja lejon të valvisë flamujt shqiptar, nuk kanë hapur një shkollë shqipe, ndërsa në Shqipëri, në çdo vend, në institucionet që nuk i përket në mënyrë absolute të valvit të flamuri turk, e vendosin. Çfarë ju është komunikuar nga shteti turk në shfaqjen në vendimin për non gratën? Më falë dhe i erë për pyetjen. Çfarë ju është argumentuar nga shteti turk mbasi është vendosur non grata për ju? Atë keni pasur një komunikim?
Pa, jo, unë nuk kam patur ndonjë komunikim nga shteti turk, mua më ka ardhur, kam patur komunikim nga qeveria franceze, të cilën më ka njoftuar. Qartë. Që cili ishte motivacioni? Personalisht nuk duhet motivacioni. Thjesht shteti francez më ka treguar, ju nuk keni të drejtë të shkoni në Turqi. Qartë. Kaq, sepse shteti turk ju ka shpallur në Grada, po ashtu edhe para 4 muajve më ka ardhur i njëjti dokument, po ndryshe nga i turk, që ju, zoti Molla, nuk keni të drejtë të shkelni në territorin e Serbisë, për shkak të një interviste që kam dhënë në televizionin shtetëror kroat. Zoti Molla, ju jeni gjykuar, jeni dënuar gjithashtu. Keni qenë në Shqipëri gjatë procesit të hetimit kundrejt jush, apo keni qenë jashtë? E keni vuajtur ju këtë dënim që ju është dhënë nga gjykata? Jo, unë ka 10 vjetë që nuk kam shkelur në territorin shqiptar. Po, për çfarë jeni dënuar? Nga, të thash dhe njerë, do më thëmë për nëzitje e uretje. Po, ndërko, ju, në bazë dënimit në një status të ati viti, të 2017-ës, jeni shprehur se dënimi në fakt është nëzitur nga qarqe të caktuara turke, që kanë dikim në politikën shqiptare. Cilat janë ato qarqe? Jo, të nuk e kam thënë, nuk është, popli nuk është nëzit nga qarqet turke, popli është nëzit nga unë dhe nga disa personajet tjere. Dënimi juaj. Dënimi është i qartë, sepse po të shikojmë dosjen hetimore, janë disa turqë që kanë bërë deklaratat të tyre dhe janë marrë për... Cilët janë ata? Janë të firmës, janë disa emrat e tjere që nuk i një, dhe unë këtë dosje kam konsultuar me një avokat francez, të cilën vetë avokati francez thotë ky dënim është një dënim absurd. Qartë, të bërshim edhe zotin Frashëri në bisedë. Zoti Frashëri, ju e keni ndjekur rastin e zotit Molla në 2017-ën? Sigurisht që e kam ndjekur dhe kemi reaguar në të njëjtën ditë me zotin Molla. Gjë rastin, megjithëse është kontakti jon i parë dhe domethënë të gjitha këto ngjarje që kanë ndodhur nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, dhe unë përpara ta falenderoj për akt që bëri. Edhe unë kam reaguar në atë kohë, domethënë dhe duhet jetë botuar. Veprimi domethënë i vendosjes në digën e një heci në Mirdit nga ana e pronarëve të rinj turq në një kompani publike shqiptare e cila u është dhënë me koncesion për përdorim, është një akt me të vërtet provokativ. Po pse, nuk e shikoni si një simbol bashkëpunimi midis dy vendeve? U ka pse të vire simboli bashkëpunimi, një kompani ka një emblemën dhe logon e vetë. Vendos flamurin kombëtar, si që kemi dhe të gjithë në zyrë, ka një rregull, flamurin kombëtar duhet jetë disa centimetra më lartë se sa flamurin tjetër, dhe kjo çështje është e zgjidhur. Tashti se çfarë janë këto marshe dhe këto parada, do të që bëjnë, to bëjnë me prapavit të caktuar. Por, unë do të theksoj një gjë për të cilën më bëri përshtypje. Unë nuk isha djeni për dënimin e Zotit Molla, nëse ka një vendim penal për të cilën kjo është skandalos, dhe e them skandalos, unë jam pjesë e sistemit të drejtësisë, dhe ndje vetën të turpëruar si një avokat, në të cilën institucionet e drejtësisë të cilën unë bëj pjesë, japin akte dhe vendime të tilla, në të cilën nuk kanë as edhe një motiv. Një vepër penale ka një qëllim, ka anën objektive dhe ka anën subjektive. Tashti si mund ta dënosh një njeri, në të cilën ky kërkon, të integritetin e shtetit shqiptar, integritetin e përdorimit të simboleve. Zoti Frashëri, me asë simbol tjetër. Po, me qënë se jemi tek gjykimi, unë doja të pyesja në fakt, zotin Molla, keni pasur ju mundësin e një avokati për të mbrojtur me shtetin shqiptar? Më thatë që keni jetuar prej vitesh në Francë, nuk keni mundur që të ktheheni. Unë absolutisht nuk kam kërkuar mbrojtje, sepse unë ndjenjë në radhë parë si detyrim për mbrojtje në krajinës time, dhe çdo shqiptar duhet jetë i gatshëm të mbrojë krajinën e vet nga dhunimet e simboleve të huaja. Pra ju nuk keni mbrojtur me një avokat? Jo. Vendimi është dhënë, domethënë, pa presencën time. Unë nuk jam njoftuar absolutisht për çfarë bëhej nga gjykata
e shkallës par Lezhë. Thjesht më ka njoftuar një kolegi im, gazetar nga Lezhë, i cili më ka dërguar fletën e vendimit të dënimit tim me 2 vjet e qelirie. Nga ana prokurorisë është kërkuar 3 vjet, ndërsa nga qeveria Shqip, nga, më falni, nga gjykata është vendosur me 2 vjet e qelirie. Dhe ky, prandaj them që këto gjëra janë të lidhura me njëra tjetrën dhe nga shteti turk. Sepse në moment që unë jam dënuar, unë faktikisht akoma pa lexuar mirë versionin dhe arsyen e dënimit tim, kam lexuar gazetat turke që shkruheshin ndaj meje. Çfarë statusi keni ju momentalisht në Francë? Keni kërkuar atje azil? Jo, unë jam larguar në 2012, në 2014 kam marrë statusin politik, po ashtu aktualisht jam antar i klubit gazetarëve profesionistë të Francës dhe president i asociacionit të Rrymë Doselej që ndihmoi komunitetin shqiptar në anën e dokumenteve që janë institucionet shtetërore franceze. Zotri Frashëri, cilat janë procedurat që ndiqen në raste të tilla? Pra kur vendimi është marrë dhe personi i dënuar ndodhet jashtë kufijve të Shqipërisë. Normalisht, sidomos karakteri i vendimeve penale është ndryshëm me vendimet civile dhe në rastin konkret unë nuk e di situatën, por nëse nuk ka marrë dieni zyrtarisht, nuk i është komunikuar dhe gjykimi i tij është vendosur në mungesë të tia, zoti ka të drejtë, zotria ka të drejtë që të kërkoj rivendosje në afatës së drejtës ankimore. Po, më nga e thotë zoti Molla këtë gjë. Në zoti Molla, po. Zoti Molla ka të drejtë të bëj rivendosje në afatës së drejtës ankimore, pasi ky vendim është dhënë në mungesë të tia, nuk është gjykuar, por nuk është dëgjuar për parimin, domethënë në të drejtën penale. Dhe në rastin konkret, me të komunikuar vendimin zyrtarisht, i lindë drejta, domethënë që të ushtrojë mjetet e veta ligjore, si të parashikuara në kodin e procedurës penale, dhe kundër këtij vendimi duhet të ankohet në gjykatën e apelit për shkaqet e mos për të cilat përliqet dhe ai e përliq të vendimit. Por ajo që është shqetësuese rrethashë edhe një herë, që nuk është aq më tepër që nuk është rasti i parë, domethënë ky, është rast edhe raste të tjera, domethënë është një çështje, domethënë të cilën unë nuk e di ata gjyqtar ose ata prokuror, aq më tepër prokurori, sepse përfaqëson akuzën në emër të shtetit, në emër të Republikës, mund të çojë, domethënë të vërë përpara përgjegjësisë ligjore një qytetar të kësaj republike i cili mbron identitetin dhe trashëgiminë e kulturës së vet. Zoti Molla. Po, zoti Frashëri, të pyesim pak edhe zotin Molla, si e ka parë ngjarjen e dy ditëve më parë në xhirin e Lalzit, pra në Durrës. Çfarë qëndrimi mbani mbi këtë ngjarje? Është ajo e ngjashme me ngjarjen tuaj? Nuk është ngjashme me ngjarjen që ka ndodhur në Mirditë, sepse flamuri turk i vendosur mbi digën e Mirditës ka qenë e betonizuar dhe me hekur. Ka qenë me përmasa të mëdha sa një fushë futbolli. Dhe populli që kanë shkuar për ta ulur. Po, zoti Frashëri. Populli që ka shkuar për ta. Po. Jo, populli që ka shkuar për ta ulur. Po, saktësuar që gjithçka ka ndodhur në një vepër publike. Vepër publike, po. Ajo është vepër publike. Po, mund të vazhdoni zoti Molla? Vepër publike, por pronarët nuk janë shpërblyer akoma. Jo, më fal. Unë po shikoj situatën politike në Shqipëri. Shqipëria është kthyer bashkë për të ardhur keq, i ka kthyer syt nga Turqia. Evropa ja ka mbyll dyrt. Mos kujtoni se edhe Evropa që nuk bën zonë i din shumë mirë gjërat. Dhe presidenti i Francës, zoti Macron, ja ka bërë të qartë Ramës në Elize, edhe është diskutuar në Parlamentin Evropian, që Shqipëria du të hidhë sytë nga Evropa, jo nga Lindja. Dhe akoma, kryeministri i Shqipërisë, kryeministri i vendit, akoma fillon bashkëpunimin me Turqinë dhe me Erdoganin. Sepse Erdogani, sot për sot, a i konsiderot diktator. Kaqë. Mirë. Sa i përket rastit e që flamurit turk
nga i djali nga Kuksi, mua faktikisht të them me zemër, ma shbër zemra mal. Ma bërë zemra mal. Dhe bravo i qofë, sepse nuk kanë simbolet e uja, nuk kanë vend në trojët shqiptare. Zoti Molla, konflikti, protesta e 2017-ës, është nxitur si pasojë e konfliktit që kishin ish-pronarët me shtetin, apo kjo ka të bëjë me identitetin kombëtar, me krenarinë e gjërat të tilla? Ajo ka ardhur vetëm si pasojë e mbrojtjes identitetit krahinës Mirditës. Qartë. Ndërkohë, doja të pyesja, zotin Frashëri, në gjykimin tuaj, ngjarja e dy ditëve më parë në plazhin e Gjirit të Lalzit pranë Durrës, ka qenë një ngjarje e cila në fakt i përket më shumë sensit të protagonizmit të individit për të rrequr vëmendjen në rrjetet sociale, apo le të themi ta marrim si një qëndrim kundër Turqisë? Po, edhe të dyja mund të bashkërendojnë me njëra tjetërën, pasi nuk është se ka në një kufi, do më të ndarës. Që të dyja janë pjesë, do më të e shfaqjes emocionale të çdo njeriu, të identitetit të ti të shprej, sepse në fund të fundit kjo është një drejt kushtetutës, atë parashikohet që në preambullën e kushtetutës. Kështu që në këtë kontekst, do më thënë, unë nuk mund të bëj paralele, të, si do që tjetë, si do që ka ndodhë, unë e theksova edhe një herë. Përgjegjësia për gjithë shka ndodhë, është tek mungesa e zbatimit të ligjit. Mendoje, Kosova është një shtet i ri dhe pak përpara se sa të futeshim në transmetim edhe për shkak të kohës së shkurtër që u më njoftua më parë, u futa edhe një herë në kërkim dhe po shikoje që Kosova ishte, edhe pse është një shtet i ri, është më e avancuar se sa Shqipëria në përcaktimin e rregullave dhe ligjeve përkatëse, domethënë duke filluar që nga përdorimi simboleve dhe emblemave shtetërore. Çfarë specifikohet konkretisht nga ajo që lexuat? Po, desha të ndalim që sepse çon me shumë rëndësi këtë, edhe tek vulat, stampat, pasi ne po shohim këtu lloj-lloj çuditërash. U para disa ditësh ndesha nga një shoqat gora, ku diu çfarë ishte deri kombi. Edhe, domethënë, një shoqat provinciale jep, domethënë, një titull shumë të lartë deri kombit, aq më tepër që kjo çeton, dhe çeton rend, do sepse ka një medalje të tillë, një titull, një dekoratë jep kreu i shtetit dhe në rastin se kjo nuk mund të ketë një gjë paralele. Imagjinoje një shoqat lokale, domethënë, e zëm Zall Bastari apo Zall Veri tek Tirana apo më afër, të japë një shoqat deri kohë, do të thotë nuk ka një kufi. Edhe kjo është për të ardhur keq. Zoti Frashëri, unë doja dy pyetja në fakt, mund të merret si një gest fyes reagimi i 48 vjeçarit për shtetin turk? As pak, nuk mund të merret si një rast fyes, sepse që të ndodhë kjo dhe ta marrë, duhet të jetë përpara një ceremonie zyrtare të organizuar në këtë vend, në të cilën është marrë lejnë nga autoritetet dhe janë prezenca e autoriteteve turke, ambasadorit ose personaliteteve të tjera, dhe kjo ka ndodhur, atëherë mund të legitimohet një procedimi të tillë, por në rastin konkret është pa sensë, është absurde, edhe akuzat janë të çesharake. Po, të mbetemi tek akuzat. Ju, zoti Frashëri, mendoni se 48 vjeçari do dënohet për veprimin e tij? Ashtu si rasti i zotit Molla? Duhet të lirohet më një herë, duhet të lirohet më një herë, nuk mund shkoj dhe nuk mund vendoses asnjë masë siguri dhe aq më tepër me e keqe pastaj që të përsëritet, domethënë një ditë precedent, por un po them për të ngelur dhe për t'i dhënë një mundësi më të gjerë gjykimi teleshikuzve të Euronews-it, unë po u ilustroj me një rast, do më thënë, te identik. Para të mos gabojmë 4-5 vjetësh, e njëjta rast na ka ndodhur në një aktivitet të cilën kemi vajtur me një grup arbëreshës nga Shqipëria, unë nuk kam shkuar në fakt, nga Shqipëria në Maqedoni, është vendosur një flamur i madh në kalanë e shkupit, e theksoj këtë,
dhe me të drejtë, flamuri jo në kombëtar, dhe me të drejtë është proceduar nga ana e institucioneve të Republikës së Maqedonisë, së veriu dhe personi i cili e bëri këtë akt u shpall non grata, por është një vepër që ka ndodhur në vendime të tyre dhe siç dhe e thash në përputhje me rregullat dhe përdorimin e simboleve kombëtare. Në asnjë vend të botës nuk mund të lejohet të ngresh flamurin e një vendi tjetër të huaj për cilën duhet të marrësh leje dhe në rastet konkrete fjala vjen që bëhet dhe organizohet në shtetet, për shembull Kanadaja në festën tonë kombëtare në 28 nëntor e ngre në flamurin tonë kombëtar në sheshin qendror të Otavës dhe kjo bëhet bazuar në një ceremonial diplomatik. Të njëjtën gjë kemi kërkuar dhe ne, unë, për shembull, unë personalisht jam marrë me marrëdhëniet shqiptaro-kanadeze apo britanike e me disa vende tjera, rrjedhoi edhe ushtrimit të funksionit të drejtorit të institutit të çështjeve kombëtare. Zotin Frashi, të mbedemi paksa tek simbolet kombëtare, të përfshim në biset gjithashtu edhe Zotin Molla. Zotin Molla, ju do t'ishit kundër nëse flamuri çdo shteti të ngrihej në një subjekt privat? Problemi juaj është nëse vendoset në një institucion shtetror? Asnjë flamur i huaj nuk duhet të vendoset në institucione shtetërore apo private. Ka ditë saktuara se kur duhet të vendoset një flamur i një shteti. Po, do të reagonit njësoj nëse do të vendosej në një subjekt privat? Absolutisht po. Po marim një shembull. Përse? Këtu në Francë, nëse vendos një flamur të huaj, jo atë francez, po të huaj, automatikisht arrestosh dhe dënosh. Dërsa në Shqipëri, kush ngrit më para, vendos, jo flamurin Amerikan, jo flamurin Turk, tani ka mundësi, sepse ashtu, janë tendenza për të hapur, Balkani hapur, do të shojmë flamurin Serb. Me pak fjalë, Shqipëria është 50 shpije. Asni flamurin huaj nuk duhet të vendoset, asni institucionet shtetërore, dhe në ndërtesa private, ku ta di në lokale apo në bizneset e tyre. Zoti Molla, kam edhe një pyetje. Ju keni kërkuar azil politik për para se të ndodhte kjo ngjarje? E keni marrë këtë status për para 2017-ës? Po, pa, unë kërkesin azilit politik e kam kërkuar në 10-tor të 2012-ës. Përse? Statusi politik, po, unë kam qënë 3-4 herë në burg. Për qarë syje? Edhe avokati mund t'a dije, do më thënë, sepse unë jam akuzuar dhe për kalëzim të rem, për kundra prokuroris. Dhe kërkesat e mija, unë i kam pa shkruajtur doktor Velikës. Në lidhje me qëfarë, kalëzim të rem, në lidhje me qëfarë? Në keleta lipej, dhe përgjigje atyre, në betej, vakant, thonte, e ka në dorë drejtësia. Po, thatë kalëzim të rem, në lidhje me qëfarë? Në kundra prokuroris. Për qëfar? Dhe dosja kundra prokuroris. Kundra prokuroris Lirës. Në lidhje me qëfar? Kundra prokuroris. Në lidhje me atot pa drejta që prokuroria Lirës dhe pronte brenda institucionit të saj. Me fakte. Dhe po të apni dosjen dhe kalëzimin tim që kam bërë kundra prokuroris, e keni të qartë, fare të qartë. Këtu për qëfar bëhet fjalë? Për korupcion? Për këtë, për korupcion dhe për këtë mund të pyesni Ulsimanin, sepse Ulsimania me një mirë personalisht mua. Ju keni akuzuar persona konkret? Persona konkret, me emër, mbi emër. Dhe për këtë e din shumë mirë Ulsimania. Por, duhet të shtoj që në dosjen timet të dënimit për heqjen e flamurit turk, të njëjtat persona që unë kam akuzuar, janë në dosjen hetimore. Cilët janë këta persona? Nuk është rasti i parë. Cilët janë këta persona? Janë oficer policisë gjyqësore, janë prokuror, po ashtu kam bires në gazetën Shekulli, kur më kanë dërguar në burgun e Rogozhinës, sa kam dalë nga burgu, kam dalë në një artikull, ju rëfej ferburgun e Rogozhinës. Po? Kam dalë, do më thënë, i kam akusuar me drejtorëve gjithë aty, kur kam do dhe vdekje, për shkak që nuk ja dhenë, dima,
mjekësore, po ashtu kam informacione konkrete që më nxorët edhe mbi çfarë? Që të flas. Konkrete që në burgjet shqiptare për vetë oficerët e burgjeve provokojnë të burgosurit dhe për këtë nga provokimi i kalojnë në izolim. Ju keni fakte për këtë? Pse nuk e dorëzoni autoriteteve? Kam fakte konkrete siç kam patur për burgun e Rogozhinës, në vitish tjetri, vetëm se nuk i dha ndihmën në parë mjekësore. Në burgun e Shënkollit, një penicilin, një paracetamol nuk na sillni në burg. Kemi pasur domethënë raste që edhe moshës së tretë, që ishin burgosur, kanë shkuar deri në momente për të dhënë shpirt. Ata vinin në momentin e fundit. Ju keni kryer dënim mbi çvepër penale? Si? Ju keni kryer dënim? Po. Mbi çvepër penale? Për kallëzim tren. Qartë. Ndërkohë më thatë se keni prova, po. Aja keni dorëzuar autoriteteve këto prova? Absolutisht unë kam prova, po ashtu do të vinë prova tjera të një burgu se nuk po përmend, dhe do t'i botoj me emër dhe mbi emër oficer dhe punojnës të institucionit të burgut që provokojnë dhe të burgosrin pastaj e kalojnë në izolim. Do t'i publikoni në media apo do t'i dorëzoni tek autoritetet? Se janë dy gjërat ndryshme. Jo, unë do e publikoj në media, pastaj autoritetet si të duan. Në rast se do ta marrin parasysh siç bëri doktor Berisha kur ishte kryeministër, kur akuzova me emër dhe mbi emër në burgun e Rogozhinës, që kam qenë në Shqipëri dhe kam marrë me 10 kërcënime dhe 10 nga shteti, dhe Berisha sa i ra në dorë Berishës, me njëherë i shkarkoj nga puna. Me drejtorin e burgut, me disa emra që punonin brenda institucionit të burgut, po ashtu dhe doktorin e burgut. Po ashtu e njëjta situatë vazhdon dhe sot. Dhe dua, me qenë se mu dha rastin në këtë moment, dua t'i bëj thirrje qeverisë shqiptare të jetë e kujdesshme me personat që punojnë brenda institucionit të burgut. Sepse janë disa persona të shtyrë nga shteti apo nga individ, nga familjar, që jetën e të burgosëve po ja u kthyn në ferr. Çfarë funksionesh kanë këta individ, zoti Molla? Ta individ janë në nivel drejtues. Po, drejtues të burgut. Për këta përflasim ne, nuk përflasim individ të thjeshtë. Por këta persona kanë marrëdhënie të mira me X jashtë, edhe sa të hynë brenda institucionit burgut, vazhdojnë provokimet. Unë kam në dorë bilës të ditë, unë do të përgatis një artikull, dhe një burgu, unë emrin e burgut, ashtë burg i sigurisë lartë, do të cilësoj këte, dhe do të botoj dhe do të publikoj me emër dhe mbi emër, se si sillet me të burgosurit. Qartë. Për kundër azi, edhe do të botoj edhe një kopje do t'ja nisë edhe Euronews-in. Qartë. Zoti Molla, përsa i përket i rikthehemi ngjarjes së 2017-s, ju keni qenë në Francë, por ndërkohë diçka e tillë me sa duket nuk ju pamundësoi organizimin e një proteste e cila kulmoi me heqjen e flamurit turk. Vazhdoni që të bëni organizime të tilla në vendin tuaj të origjinës, pra në Mirëditë? Unë faktikisht nuk bëj vetëm për Mirëditën, nuk flas vetëm për Mirëditën. Është rasti me në janar të këtij viti, jam thirrur vetë nga kroatët, gjithçka paguar, gjithçka nga vetë shteti kroat, për të dhënë një intervistë në televizion shtetëror kroat. Të cilën kam reaguar. Po, mbi çfarë? Po ashtu po të shikoni në internet. Po. Ku një kohësisht jam kundra edhe vendosjes pllakës për Erdoganin në Laç, dhe ajo është një provokim i hapur. Arsyen pse u vendos pllaka? Pse si e shikoni ju vendosjen e kësaj pllake aty, e cila është simbolike? Ai është provokim dhe për mendimin tim populli Kurbinit duhet ta heqë një ditë e më parë atë plak. Sepse vetë qeveria shqiptare në bashkëpunim me shtetin turk dhe me Erdoganin vendosin plakën në vendin ku pelegrinët që shkojnë në kishën e Shenandoës duhet kalojnë, për herë të parë duhet kalojnë tek sheshi Erdogan
të bëjnë kryq tek Sheshi Erdogan, pastaj shkojnë tek kisha Alaçit lart. Dhe kjo është provokim. Pse nuk e vendosin një vend tjetër? Pse më zotëri, vetëm Shqipëri ndodhin këto skandale. Në digën e ecit të mirë ditës vendoset flamuri turk me përmasa sa një fush futbolli. Zoti Molla, në zemër të qytetit vendoset pllaka Erdogan. Nëse do të kishit më fal, i nderuar. Këtë duhet të di populli shqiptar. Çfarë lidhje kishte pllaka që vendos tek kodrat e Lishenit për rastin e kryengritjes kundër Erdoganit në Ankara? Çfarë na lidh ne? Ku njëkohësisht shteti turk ju thashë më parë. Po si e shikoni ju lidhjen e Shqipërisë me shtetin turk? Lidhja e Shqipërisë me shtetin turk është një fatkeqësi e madhe dhe përse? Është mbyllja e fytyrave të shtetit të popullit shqiptar për në Evropë. Ne e kemi patur për 500 vjet armik dhe kur armiku nuk bëhet mik i nderuar. Zoti Molla, do të dy pyesja. Ne kemi pasur personalitete të larta të letërsisë, të historisë. Do e dy pyesja. Nëse do të kishit mundësi të bëni sërish një organizim të tillë, një protest, siç e thatë, jo vetëm në mirëditë, por në të gjithë Shqipërinë. Do ta bënit për të hequr flamurin turk, qoftë në ambiente publike apo qoftë edhe në subjekte private, të cilët zgjedhin të mbajnë flamurin turk, por gjithashtu edhe flamurit të tjerë? Do ta bënit sërish? Nëse do të kisha mundësinë e vendimarrjes në territorin shqiptar, nuk do të ekzistonte asnjë flamur i huaj përveç flamurit në konsulatat përkatëse të ati shtetit, të Italisë, Gjermanisë, të Francës, të Turqisë, të Greqisë. Qartë. Ne kemi dhe grekun. Çdo kishë greke në jug të Shqipërisë vendoset, shikojmë flamurin në valvitet, flamuri grek. Zoti Frashëri, doja opinionin tuaj mbi gjithë këtë që folëm me Zotin Molla, çfarë qëndrimi mban ju? Jeni kundër vendosjes së simboleve të miqësisë në ambiente, qoftë edhe ambiente publike? Jo, nuk jam kundër vendosjes së simboleve të miqësisë në hapësirat publike, pasi kjo është një praktikë e ndodhur në shumë vende të botës, edhe ne nuk kemi pse të përjashtojmë. Shqipëria është një vend i vogël, sigurisht që nuk ka asnjë arsye për të mos i nderuar dhe i respektuar miqtë e saj, të cilët kanë bërë për të në ditë të vështirë. Jo sot po flas që përpara ekzistencës së shtetit shqiptar, edhe një traditë e tillë ka vijuar deri më sot, por nga ana ajo që është e rëndësishme në këtë histori është që shteti duhet të përcaktojë qartë përdorimin e simboleve të huaj. Unë nuk jam plotësisht dakord me Zotin Molla, sepse kjo gjë u personalizua më shumë me Turqinë apo edhe me Greqinë, por sigurisht që është e tepruar. Ka një rregull, domethënë, në cilën edhe pse nuk është shumë i plotë, them që është i mjaftueshëm. Mirë do ishte, siç dhe e tham, të marrim shembull edhe nga Kosova për t'i përcaktuar qartë këto përdorimin e simboleve kombëtare, sidomos në hapësira publike, por edhe në hapësira fjalavien private, sepse çdo kush normalisht, çdo njeri mund të vërë mbi shpinë e vet, mund të ngrejë flamurin kombëtar, nuk është se ka ndonjë. Zoti Frashëri, ju mendoni se nuk është përcaktuar qartë se si duhet përdoren këto flamuj, e that, qoftë ai turk apo grek apo francez në Shqipëri? Po, nuk është përcaktuar qartë, do të thash që kjo nuk është se ne këto të gjitha gjëra do t'u aveshim dhe t'i faturojmë të huajve. Por ama, unë shikoj sot për shembull dhe shikojmë në mjediset për ecje, na shikoj. Edhe një qytetar shqiptar vendor mund të ketë vendosur para 10 vjetësh një flamur mbi shpinën e vet, ai sot e bërë cop në fakt dhe në këtë gjendje mirame, mi pas kush nuk vetet ja kujtoi, ti thotë ore hiqe ose ta marr, sepse ai është sot është bërë në formën më të shëmtuar e poshtron flamurin shqiptar në përdorim, dhe në këtë kontekst ligji duhet të jetë për të gjitha, por
duke parë në aspektin sociologik dhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe, domethënë, unë mendoj që gjithçka këtu ndodh si rjedhoj e mos batimit të ligjit. Dhe në kushtet e esa krijohet një anarki. Dhe kjo anarki është e dukshme, se nuk është fjala vjen vetëm tek fjala vjen përdorimi simboleve kompakt, po kjo është edhe tek besimi, tek shprehja, domethënë, e dhunshme e besimit fetar, ju i dëgjoni me ato kolant, domethënë. Zoti Frashëri, mos zbatimi ligjit kur ligji është, ama zoti Molla është dënuar në 2017 e pritet që dënohet gjithashtu edhe një 48 vjeçar i cili hoqi flamurin nga kulla e Rojës para dy ditësh. Po ky është, unë thash, ky është një skandal i sistemit të drejtësisë. Dhe kaq mjafton, domethënë, që të mos ketë më komente, s'kam më çfarë. Qartë. Zoti Molla, nëse kishit diçka për të shtuar, punohet një njerëz sepse mbron identitetin e vet, mbron flamurin e vet. Në Shqipëri sot po e dëgjoj, domethënë, që pas të ka vendime të tilla. Shumë mirë, ja, vlera e emisionit tuaj në Euronews Albania, kjo është, që të, dhe këtë, personi që po flet, nuk është një person i zakonshëm, po është një nga njerëzit, do të thënë, më aktiv në shoqërinë shqiptare. Zoti Molla, keni diçka për të shtuar? Po, ne pretendojmë për të njënë bashkimin evropian, të paktën qeveria shqiptare duhet të respektoj dhe duhet të jetë sipas ligjeve të Evropës. Në asnjë vend të Evropës nuk lejohet të vendosja e flamurëve të huaj pa lejen përkatëse të prefekturës apo të bashkisë. Edhe kur kemi të bëjmë një subjekt privat apo jo? Po, çdo lloj subjekti. Ne që jetojmë jashtë e dim shumë mirë këtë, nuk lejohet në mënyrë absolute vendosja e flamurit të huaj pa leje. Dhe përkundrazi, dhe leje nuk jepet nga institucionet. Këtu në Francë asnjë flamuri huaj nuk vendoset pa leje. Zoti Molla, ndërsa në Shqipëri vendoset lloj flamuri me leje pa leje. Përkundrazi. Ai person që ka hequr flamurin turp, ai duhet nderohet dhe duhet dënohet ai që ka vendosur aty. Po të ishte në Evropë ose në Francë, ai person që ka hequr flamurin turp do të nderohej nga shteti. Dërsa personi që ka vendosur ata, mbi motivacion duhet të nderohet 48 vjeçari që hoqi flamurin turk. Si? Mbi motivacion duhet të nderohet 48 vjeçari që hoqi flamurin turk. Motivacion për mbrojtjen e identitetit të kombit shqiptar. E qartë. Zoti Molla, ju jeni goxha aktiv, ju jeni ndishni aktualitetin në Shqipëri me gjithë se, si dhe thatë, prej vitesh në Francë. Cili është aksioni që ju po ndishni në këto momente? Thatë pak më parë, keni fakte, mund t'i depozitoni ato pranë autoriteteve? Unë, në rasin e qeshjes së Burgut, unë do mbledh informacionet, emrat, personat, do bëj një artikull, dhe do t'a publikoj në shtypin shqiptar. Ndërsa, përsa i përket aktivitetit tim, unë kam ndërmarë shumë aktivitete, kam dalë shumë herë jashtë teritorit të Francës, si në, kam shkuar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, disa herë, të cilën e kam ngritur këtë çështje, të çështje e kam ngritur edhe një institucionit të... Çfarë keni kërkuar, zoti Molla? Respektimin e identitetit të kombit shqiptar. Po, keni marrë një përgjigje? Absolutisht po. Cila ka qenë ajo? Nga ana e institucioneve të Republikës së Kroacisë kam marrë mbështetje maksimale. Sidomos nga Kroacia. Cila ka qenë përgjigja e shtetit kroat? Përgjigja e shtetit kroat ka qenë që vetë qeveria shqiptare, sepse ne i dim shumë mirë marrëdhëniet e Kroacisë me politikën kroate me politikën shqiptare. Po. Janë shumë të ftohta. Dhe çdo cënim i simboleve të shtetit shqiptar, sepse kemi dhe cënim të simboleve të shtetit shqiptar, si rastin se nuk dua ta kaloj në anën fetare, dhe të vdekurit varrosën me flamur arab. Në të gjitha xhamiat shqiptare ngrihet flamuri turk.
Zoti Molla, kam edhe një pyetje. Ju keni rezerva përsa i përket politikës që ndjek shteti turk me Shqiprin në bot, apo ka të bëj me flamurin e një shteti tjetër i cili ngrihet në Shqipëri? Jo, nuk kam rezerva, nuk po them unë. Këtë e ka thënë Jordan Bandella i partisë Marie Le Penit, e ka thënë parlamentin, ose unë kam marrëdhënie jashtëzakonisht të mira me Jordanin, dhe kam kontakt vazhdueshëm me të, dhe ka ngritur këtë çështje në Parlamentin Evropian. Dhe ka bërë të qartë politikën shqiptare. Duhet të heqë dorë shteti shqiptar marrëdhëniet që i ka lidhur të ngushta me shtetin turk. Nëse shteti shqiptar dhe Shqipëria... Zoti Molla, më lejoni t'ju pyes, ju jeni i krishter apo musliman? Unë jam zhif. Urdhro? I zhif. Nuk ju kuptoj. Ju jeni krishter apo jeni musliman? Jam hebre. Jeni hebre. Qartë. A ka lidhje besimi? A ka lidhje besimi në këtë mes? Më fal. Po të thuash që je nga mirëdita, ke thënë gjithë shka. Dhe dihet se cili është besimi i mirëditorëve. Ju e shikoni besimin si një piknisje për marrëdhëniet midis shteteve? Absolutisht. Absolutisht lidhja besimit me flamurin turk nuk ka absolutisht lidhje. Sepse Islami nuk përfaqësohet nga flamuri turk. Po lidhja juaj me besimin e bre, cila është, zoti Molla? Si? Lidhja juaj me besimin e bre, si e keni përqefuar këtë besim? Unë e thash me shaka sepse po të thua që jam mirëditor, e din shumë mirë se çfarë besimi ka dhe çfarë traditë e zakoni ka. Unë jam katolik, sot e 2000 vjetë. Por ama, flamurin turk nuk e lidhë me besimin. Sepse flamurin turk nuk përfaqëson islam. Por janë disa instanca përkatëse, janë disa hoxhallar, janë disa besimtar ekstrem, që e lidhin flamurin turk me atë të besimit, që përfaqësojnë. E kuptoj. Pra, përsa i përket... Nuk ka lidhje besimit. Përsa i përket saj pjesë e imi të qartë. Po, zoti Frashëri... Dhe rastimi dënimit tim, e kanë cituar në një frazë, nxitje dhe urrejtje fetare, kur në atë rast nuk është përmendur fare besimi. Pikrish, prandaj edhe një pyetja për ta qartësuar këtë gjë. Po, dhe media turke, dhe gazeta turke kanë shkruar kundër meje, duke lidhur ofendim ndaj flamurit turk dhe besimit islam. Nuk ka të bëjë fare flamurit turk me lidhjen e besimit islam. Qartë. Zoti Frashëri, nëse keni diçka për të shtuar? Shiko, ne paga shumë u trajtuan çështje për të cilat edhe juve shprehet një interes. Por, ajo që ka vlerë, domethënë, në këtë është që në rastin konkret, ju morët volët edhe mendimin, domethënë, se çfarë thot populli poshtë. Dhe zoti Molla, për shkak, është përfaqësuesi tipik, domethënë, në këtë rast, që do të thotë, autoritetet shqiptare nuk mund ta lënë më këto çështje, ndonse të cilat duken si çështje të thjeshta, por këto kanë një ngarkesë teje të madhe shoqërore, edhe sociale. Kështu që në këtë kontekst, do ishte mirë që gjërat të tilla të mos ndodhni, do ishte mirë që kontrolli i territorit, i cili edhe vendosja tyre flamujve, bëhet në inspektoriatet përkatëse, si që janë fjellave kontrolli skafeve, apo i gjitha këtyre gjërave tjera, sepse neve kujtohemi, kjo është e keqja jo, që kujtohemi atëhere dhe fillohet debati publik, atëhere kur ndodhin ngjarje të tilla. Ngjarja cilën po diskutojmë, u tha që nuk është një rast i spontan, por është një rast i përsëritur. Sikundër është dhe i përsëritur, ose është dhe e dhunshme, çdo ditë ajo që dëgjojmë, domethënë, po thuaj gjithë shqiptarët atë predikimin fetar, do të thënë në mënyrë të përditshme me artopolan, që është e papranueshme për çdo shoqëri. Dhe në këtë kontekst,
për sa këta i kanë lejuar, dhe kjo është çështje e mungesës së sundimit të ligjit. Po, është një mungesë. Zoti Frashë, doja t'ju pyesja. Po kur protestat mitingjet në Shqipëri janë të mbushura me flamuj të huaj, flamuj nëse shumëti amerikan. Është ky një cënim? Shiko, të drejtë keni, domethënë, por jo të këtu, domethënë që kjo çështje e ekspertëve, që flasin ekspertët. Dhe ata janë të njerëzit të cilët kanë atë tagrin për të bërë një përcaktim, një ndarje të qartë, domethënë midis rastit, për shembull rastit që po diskutojmë edhe rastit juve sa po. Por kjo është një manifestim publik, dhe duke qenë një manifestim publik, në të cilën janë marrë edhe leje përkatëse, aty po flasin udhëheqës të shtetit ose ish, apo njerëz të cilët kanë një mandat pajisimi, domethënë të cilët janë të njohur zyrtarisht, përbojnë fundit, janë elita intelektuale, elita shoqërore. Të pyesim edhe Zotin Molla në lidhje me këtë. Kemi parë shpesh Zoti Molla në protesta, flamuj amerikan. Ju çfarë gjykimi keni mbi këtë? Në rastin konkret, me të drejtë, domethënë, a mundet të përdoren këta flamuj të tyre vendeve? Unë them që nuk është sepse që ka ndonjë gjë. Mirë do ishte të ishin të gjithë flamuj të e Shqipërisë dhe flamuri Shqipërisë dhe flamuri subjektit të tyre. Por, se një forcë politike tregon një vokacion, fjala vjen perëndimor ndaj një shteti, ndaj një superfuqie, në fund fundit dhe ndaj një aleati, domethënë, strategjik ose të madh të Shqipërisë, unë mendoj se nuk ka ndonjë gjë domon kur këto bëhen në mënyrë të organizuar. Vokacion mund të shfaqë edhe një kompani për bashkëpunimin që ka me një shtet tjetër, po doja të pyesja pikrisht për këtë Zotin Molla. Ju si i keni parë flamujt në protesta, në mitingje? Më varet tek individi, sa kapacitet ka një individi, sepse një individi që nuk ka fare kapacitet mund t'i japësh edhe flamurin e Hitlerit dhe Valvit mes protestës. Pra, flamuri amerikan për ju është diçka normale në mitingjet në Shqipëri, apo jo? Por nuk ka të bëjë, sepse çdo forcë politike ka flamurin e saj, dhe për krah flamurit të forcës politike mund valvitet flamuri kombëtar. Ne duhet marrim shembull tek vendet e huaja, tek vendet evropiane. Po flasim për flamurin amerikan. Po çlidhje ka për shembull një forcë politike, të valvis flamurin amerikan? Kjo nuk ka kuptim fare. Por është diçka që ka ndodhur, jeni pro apo kundër? Unë jam kundër. Ju thash më parë, një forcë politike apo një asociacion apo një manifestim duhet përdoren në flamurit të për shembull flamuri i politik dhe flamuri kombëtar. Kurse flamurit tjerë janë pa pikë lidhje. Po, në fakt të dy jeni kundër, Zoti Frashëri, Zoti Molla, pse përdoren atëherë? Keni një gjykim tuaj në interpretim? Atëherë, për shkak se këtu është bërë si thon asaj si norm. Edhe kjo është bërë nga politikanë të shtak, të cilët me dallaveret, me keqeverisjen e tyre, me përdorimin e pushtetit politik, të cilët e kanë përdorur për interesat e tyre, atëre kërkojnë, do më thënë, që këto t'imbulojnë me një pro-amerikanizm, fjala vjen, në thonjësa, edhe thonë, neve jemi në regu, dhe kjo ka ndodhu, për hirës vërtetës ka ndodhu, dhe ka ndodhu bile në mënyrë më të shumtuar, sepse po kujtoj para disa kosh, është përdorur nga vetë të kreu i shtetit, dhe kjo ishte papranushme, do më thënë, pakë një kreu i shtetit, duke të mbaj një flamur të një vëndit tjetër. Po a i ka detyrim ligjor, më thënë të mbaj flamurin e vëndit të cilin përfajson. Dhe në rrasin konkret, e thash që këta njerës për të mbuluar, ato zulumet e tyre, dalaveret e tyre dhe vetë përdorimin e pushtetit politik për interesat të caktuar, ne themi që unë e kam thënë shpeshe që Shqipëria është një vënd kleptokrat dhe sundimi tyre është një sundim feudal. Pra, fakti që kreu i qeveris
mund të bëj gjithë shka, ja po marë për shumë rasin konkret, për do projekti... Zoti Frashi, të mbetemi tek ngjarja, të mbetemi tek simboli. Doja që të pyesja edhe njerë, Zotin Molla, ju jeni pro frymës politikës që ndjek SBA në Shqipëri, për gjithashtu edhe në bot, i lutem shkurtimisht. Po, pa tjetër. Pa tjetër, sepse nëse ne nuk do kishim mbështetjen dhe nuk kemi mbështetjen e Amerikës, ne do ktheheshim 100 vjet pas. Qash. Absolutisht, Serbia do ta godisë, do të niste luftën me Kosovën. Po ashtu tendencat e Greqisë për Vorë Epirin, apo Malizi për Shkodrën. Falë mbështetjes amerikane. Ja, në sërë çështjesh. Zoti Molla, do të vazhdoni që t'jeni aktiv për çështje kombëtare në rrjetet tuaja sociale? Absolutisht, unë do t'jem aktiv, po ashtu dëshiroj dhe shpresoj që shteti shqiptar do vendos disa rregulla, disa ligje për këto, siç ka Bashkimi Evropian. Rregullat dhe ligjet, me sa duket, janë, ashtu siç konfirmoi edhe Zoti Frashëri, por nuk respektohen. Nuk respektohen. Unë doja që t'ju falenderoja shumë për këtë bisedë, Zoti Frashëri, Zoti Molla, faleminderit. Faleminderit juve. Kemi folur pra mbi ngjarjen e dy ditëve më parë në plazhin e Gjirit të Lalzit në Durrës, aty ku një 48 vjeçar është ngjitur mbi kullën vrojtuese për të hequr nga aty flamurin turk. Një ngjarje e cila ka ngjallur debat, për këtë arsye kisha një komunikim të drejtë për drejtë me Zotin Kastriot Frashëri, avokat, gjithashtu edhe Zotin Leon Molla.